Kam derin e veçantë që ti uroj mirëseardhje në Republikën e Kosovës, një miku të vjetër, një partneri të çmuar dhe një zëri të rëndësishëm të Gjermanisë për Kosovën, Zotit Joe Wadefull, ministrit të punëve të jashtme të Republikës Federale të Gjermanisë. Bashkëpunimi ynë ka qenë i fortë qysh nga koha kur isha deputete Kuvendit Kosovës dhe Joe Wadefull ishte deputet në Bundestag dhe jam mirënjohëse që sot këtë bashkëpunim e vazhdojmë në nivelet më të larta institucionale së bashku me kolegët deputet të miqtanë të dashur që janë në delegacionin gjerman dhe gjithë stafin e tij që e përcjell në këtë vizitë. I nderuar Joe, vizita juaj në Kosovë si stacion i radhës në udhëtimin tuaj nëpër Ballkanin Perëndimor është një dëshmi e qasjes suaj dhe të qeverisë së udhëhequr nga kancelari Merz, se Bashkimi Evropian mbetet i paplot pa antarësimin e Ballkanit Perëndimor. Ky vizion strategjik është i një rëndësie historike, si për rajonin ton, ashtu edhe për paqen në gjithë kontinentin evropian. Republika Federale e Gjermanisë ka qenë dhe do të mbetet një aleat historik dhe tradicional i popullit të Kosovës. Ka qëndruar me ne në momentet më të vështira, në arritjen e lirisë dhe pavarësisë, në rindërtim, shtetformim dhe konsolidim. Prandaj populli i Kosovës e sheh Gjermaninë si mikun më të afërt dhe aleatin më të besueshëm në gjithë kontinentin evropian. Qindra mijëra qytetarë të Kosovës jetojnë dhe kontribuojnë në Gjermani. Mërgata jonë janë ura jonë më e fortë lidhëse, si në ekonomi, ashtu edhe në kulturë dhe në çdo sferë të jetës. Ne jemi krenar për integrimin e tyre shembullor dhe për peshën e tyre pozitive në shoqërinë gjermane. Dua po ashtu të theksoj se në frymën e bashkëpunimit të jashtëzakonshëm në mes vendeve tona dhe marrëdhënieve të shkëlqyera bilaterale, sot në Kosovë shërbejnë shumë ushtarë gjerman në kuadër të KFOR-it. Në emër të qytetarëve tanë ju falenderoj për kontributin e çmuar për paqen, sigurinë dhe stabilitetin e përbashkët. Gjatë takimit kam ritheksuar se Kosova mbetet e përkushtuar ndaj orientimit të saj strategjik, antarësimin në NATO, në Bashkimin Evropian, në Këshillin e Evropës dhe në çdo organizatë ndërkombëtare që forcon pozitën ndërkombëtare të vendit tonë. Sepse si shtet gjithnjë kemi mbrojtur vlerat mbi të cilat janë ndërtuar dhe funksionojnë këto organizata. Në gjithë këta mekanizma ndërkombëtar, ne synojmë të hyjmë si kontributdhënës e jo si barr. Në këtë rrugtim, Kosova ka nevojë për mbështetjen e vendosur të Gjermanisë. Prandaj heqja sa më parë dhe sa më shpejt e masave të padrejta të BE-s ndaj Kosovës, të cilat janë në fuqi nga qershori 2023 dhe ndikojnë shumë negativisht në jetën e qytetarëve tanë, është një urgjencë e domosdoshme për që shpresojmë në përkrahjen e Gjermanisë. Për më tepër shpresojmë që aplikacioni i Kosovës për antarësim Bashkimin Evropian të procedohet në Komisionin Evropian, me qëllim që edhe vendi tonë t'i hapet rruga zyrtarisht drejt antarësimit final. Në të gjitha këto procese, besojmë se roli i Gjermanisë është vendimtar. Ne jemi 100% të harmonizuar me politikën e përbashkët të jashtme dhe të sigurisë së BE-s, dhe kjo shpresojmë që do të reflektohet edhe në trajtimin e drejtë të Kosovës. Ne pajtohemi plotësisht me qasjen e qeverisë së re gjermane, se rruga drejt Bashkimit Evropian duhet të jetë rrugë e bazuar në merita. Dhe meritat janë e tëra që ne kërkojmë të reflektohen në procesin përpara. E për më tepër, Gjermania është partneri ynë ekonomik dhe tregtar më i madh në Bashkimin Evropian. Dhe ky intensitet ekonomiko-tregtar po rritet çdo vit. Ne inkurajojmë bizneset gjermane të shohin Kosovën si vend të mundësive konkrete, në fusha si energjia e ripërtrishme, industria digjitale, prodhimi, arsimi profesional dhe teknologjia. Kosova është ekonomia më e re evropiane, por është dinamike, është digjitale dhe e orientuar drejt inovacionit. Prandaj është e gatshme edhe për më shumë investitor gjerman. E kur flasim për ekonomi, parakusht për hovë dhe zhvillim ekonomik është siguria. Kosova mbetet e përkushtuar ndaj fqinjësisë së mirë, por edhe ndaj një dialogu të barabartë dhe të drejtë të lehtësuar nga Bashkimi Evropian.
Përderisa Kosova mbetet në masa të vetë BE-s, as dialogu ndërmjetësuar nga BE nuk mund të konsiderohet i balancuar, parimor apo i barabartë. Zoti Ministër, i nderuar i Gjo, edhe njëherë duat ju falenderoj juve personalisht, por edhe gjithë qeverinë e Gjermanisë, Bundestagun Gjerman dhe çdo institucion në Gjermani, për mbështetjen e palëkundur ndaj Republikës së Kosovës. Ky takim nuk është vetëm një konfirmim i marrëdhënieve tona të veçanta, por edhe një hap përpara, drejt bashkëpunimit të ngushtë në fusha të ndryshme, përfshirë edhe vetë rrugën tonë drejt integrimit evropian. Ne vlerësojmë miqësinë me Gjermaninë si një aleat të besueshëm dhe si një partner strategjik, dhe jemi të gatshëm që së bashku të ndërtojmë një të ardhme më të sigurt, më të qëndrueshme dhe më prosperuese për qytetarët tonë. Dhe derisa ne po flisnim në takim, ne u njoftuam nga ambasadori ynë, po ashtu se është një koincidencë e mirë që përkon me vizitën e ministrit Vadeful, sot komiteti drejtues i organizatës Traduki ka votuar pro antarësimit të Kosovës në këtë rrjet evropian me shumicë absolute, dhe ky është një rrjet që lidh Evropën juglindore me botën gjermanofolse. Dhe skenën e saj letrare nëpërmjet letërsisë, duke përfshirë libra, përkthime, festivale, punëtori, programe për autor dhe përkthyes, dhe është një lajm që tregon për lidhjet tona të forta dhe mbështetje për gjithë ata gjermanofolës që jetojnë në Kosovë dhe janë lidhje e fortë ndërmjet vendeve tona. Kështu që ardhja juaj tashmë ka filluar të sjellë lajme të mira, e shpresojmë që do të vazhdoj të sjellë edhe lajme edhe më të mira në të ardhmen. Ju faleminderit për përkrahjen. Sa i përket pyetjes së parë se a kemi zotim konkret nga Gjermania për të përkrahur rrugën evropiane të Kosovës, ju e dëgjuat përgjigjen nga vetë ministri, natyrisht që Gjermania ka qenë ndër shtetet e para që e ka përkrahur rrugtimin tonë drejt integrimit, por vazhdon të jetë të toja ndër motorët kryesor që e shtyjnë përpara integrimin tonë. Aplikacioni, si që dini, ju e thatë më të drejt, nga dhjetori i vitit 2022 është akoma duke pritur trajtim. Është për fat të keq që përkundër faktit që nëse e krahasojmë Kosovën me shtete tjera të Ballkanit perëndimor, ne kemi plotësuar shumë më shumë kritere, shumë më shumë detyra të shtëpisë, kemi progres shumë më të madh edhe në sundimin e ligjit, edhe në reforma ekonomike, edhe në fushën e të drejtave të njeriut, edhe në shumë fushat të tjera siç dëshmohet edhe me të gjitha raportet për vendin në vitet e fundit, por megjithatë jemi vendi vetëm që nuk e ka statusin e kandidatit. Pra, progresi nuk është reflektuar në veprime konkrete nga ana e Bashkimit Evropian. Shpeshherë dëgjojmë arsye që janë shtetet jo njohëse që e bllokojnë një gjë të tillë, por ne kemi propozuar një numër formulash në diskutime të shumta, të cilat mund të shfrytëzohen në mënyrë që edhe shtetet jo njohëse mos ta bllokojnë statusin e kandidatit, ose së paku që Komisioni Evropian të mandatohet nga ana e Këshillit për ta trajtuar aplikacionin. Natyrisht që shtetet i kanë edhe pritjet e tyre, sa i përket Republikës Kosovës, njësoj edhe ministri i spjegoj se cilat janë pritjet e Gjermanisë në këtë proces. Ajo që dua të theksoj është që Kosova asnjëherë nuk lëviz nga rruga e saj evropiane, Kosova asnjëherë nuk flirton me forca malinje, Kosova asnjëherë nuk do të lejoj qoftë ndikimin dashakeq rus, qoftë të forcave të tjera në vendin tonë, dhe Kosova gjithnjë do të jetë 100% e linjëzuar me politikën e jashtme dhe të sigurisë të Bashkimit Evropian. E krahas kësaj ne i bëjmë detyrat e shtëpisë dhe kryejmë reforma sepse mendojmë që kjo është në të mirën e qytetarëve tonë. Të gjitha këto do të jenë në interes të Kosovës, asnjëherë në dëm të sovranitetit të vendit, asnjëherë në dëm të sistemit tonë unitar, të kushtetutshmërisë apo integritetit territorial. Pra, këto janë parimet themelore mbi të cilat bëhet edhe dialogu me Serbinë, por edhe proceset e tjera që janë të rëndësishme, do të thoja jo vetëm për rajonin tonë, por për gjithë Bashkimin Evropian. Kosova ka dëshmuar konstruktivitet dhe bashkëpunim me Bashkimin Evropian, edhe në këtë frymë dhe ka pranuar marrëveshjen e Brukselit dhe aneksin e Ohrit. Natyrisht, procesi dialogut të BE-s duhet të jetë i balancuar.
dhe duhet të jetë i drejtë e i barabartë. Këto janë parime që duhet të vlejnë në çdo proces negociator dhe jo vetëm ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Për momentin, siç e dini, tavolina nuk është e drejtë, sepse në njërin anë e kemi Kosovën e cila është nën masa, nën sanksione, në anën tjetër është Serbia e cila përkundër akteve të agresionit ndaj Kosovës, përkundër faktit që nuk e ka as politikën e jashtme dhe të sigurisë të linjëzuar me BE-n, shumë arsye të cilat i din e gjithë bota, jo vetëm BE-ja, fatkeqësisht nuk ka ndonjë masë ndaj tyre. Pra, në qoftë se dëshirojmë që dialogu të ketë sukses, duhet të jetë një proces i balancuar dhe i barabartë, të trajtoj të dyja palët në mënyrë të barabartë, ndërkaq nga Kosova ju siguroj që mund të prisni konstruktivitet të plot, bashkëpunim me ju dhe gjithnjë edhe kontribut vetëm për paqe dhe stabilitet. Unë mendoj që kjo është një rrugë që duhet të shqyrtohet, për shkak se tepër gjatë kemi parë procese të shumta ku një shtet i vetëm ka bllokuar vendimarrje të rëndësishme në Bashkimin Evropian. Kështu që shpresojmë që të shqyrtohet edhe mundësia që të hiqet e drejta e vetos dhe të kemi së paku mos të kërkohet unanimitet i plot për antarësim, në mënyrë që edhe rruga e shteteve të Ballkanit perëndimor të hapet, mirë po ne insistojmë që rruga e antarësimit në BE të jetë e bazuar në merita. Për shkak se nëse elementi i meritave hiqet, atëherë mund të kemi edhe ndonjë kali të trojës brenda Bashkimit Evropian, që më shumë i mbron interesat e Rusisë, se sa vlerat dhe parimet mbi të cilat ekziston Bashkimi Evropian. Është shumë me rëndësi që kur kërkohet nga shtetet që ato të linjëzohen në tërësi me politikën e jashtme dhe të sigurisë së Bashkimit Evropian, që asnjë shtet të mos mund të bëj hapa përpara drejt integrimit nëse nuk bëhet një gjë e tillë. Sepse ne besojmë fuqishëm se nuk mund të ulësh në dy karrika, sidomos jo pas invazionit rus në Ukrainë, nuk mund të jesh edhe me interesat e Putinit, edhe me vlerat e Evropës. Nuk mund të trajtosh Bashkimin Evropian thjesht si një cash machine, një makinë parash, sepse përtej forcës ekonomike që BE-ja përfaqëson, ajo është një sistem vlerash. Dhe ne jemi një shtet, një kombë që përgjatë tërë historisë e ekzistencës së saj, madje edhe para se të ekzistonte Bashkimi Evropian, i kemi mbrojtur vlerat që njihen si civilizim evropian dhe do të vazhdojmë që të luftojmë me çdo kusht dhe me çdo çmim në mbrojtjen e atyre vlerave. Pra ne nuk jemi që një shtet i vetëm të bllokoj antarësimin, mirë po as nuk jemi pro politikave akomoduese, politikave të përgdheljes ndaj disa diktatorëve, sepse politikat e tilla kanë dështuar. Përgdhelja dhe akomodimi i diktatorëve asnjëherë nuk sjell paqe të qëndrueshme. Historia e kontinentit ton e ka dëshmuar këtë, sidomos gjatë dekadave të fundit. Pra, nëse dikush, nëse një lider bashkëpunon me Putinin, nëse një lider e kalon 9 majin jo në Evropë, por në Moskë, në Kremlin, nëse i sulmon fqinjet, nëse nuk respekton sundimin e ligjit, e shumë gjëra të tjera, nuk mund të flasim më për proces të integrimit evropian. Pra, ne kërkojmë merita dhe ne kërkojmë që parimet të aplikohen për të gjithë dhe shohim Gjermaninë pikërisht si gardianen më të fuqishme të këtij procesi parimor edhe të procesit të bazuar në merita. A do të flisni me parti politike që të trajtohet